Shumë urime për ty, shumë urime për ty, Viki, shumë urime për ty. Amin, inshallah, me ty juve dhe me pak që ju kam. 120 bashkë me ne. Bashkë me juve. E ka kap Teuta një akord. Se ku e gjeti? Pe. E që tutja. Qa ka bo vaki? A, qa ka bo vaki, qa ka bo? Vesh ulu thuj një vend që aty. Ullët në në tonë, Edhe në gë. na në vend tonë edhe vesh nga na që kena me kallzue. Që mas pari po thojna urime përjetorin e pavarësisë të gjithë shqiptarëve të dhe. E tash t'ju kallzoj, bre. Ha, mole. Dele me Kullën me pi kafe. Kur ullë me po pina kafe, tu pi kafe, i qëshin gjinjën aty ka u shëtetshin, ka u emshin. Thash, oj Kule, u plakë me hajt. Ah. Shile mëri gojet, po qarë plakni, ara kur thahet, hahet. Mëri, po na e na njerëz nuk jena fruta, femna. Of, of. Hajt, a din më ma kallzu pra dallimin mes femnës edhe kumllës? Kua? Kua? Kumlla mas pari lin, masanej e shkun. Po? A femnën mas pari dush me shku në rrë, masanej me lin. Ah, zot, ah, zot. Një me disa më të kallzu diçka. He. Kë burri jam u konë Turqi me vllat vetin. Ua, një bëllë mirë. Po një 4-5 dit kanë jenë shehtit, jenë tarahiq atje dhe u kthyn. Kur po kthehet, kish ble dhurata krejtve. A djallit vogël një asi Nintendo, ati tjetrit të madhit dosene, qikës qashtu, kunatës, kunatit tjetër të madhit, këtë verenën e veç pe këqyri, që është në seri e këqyrsha. Veç kur ma ka bo ti, në sub. Ue. Ah, ma thej. Ja, shkova më në sub, po hi. Kur po hena i tha, më shile tha derën, shile, trak derën. Lëshoj perdet, A, va, va. unë e krup perdet, këtë ndolë zemra për venit, u kolla. Po e tha qëtu, po afëro në si nuse, në kështu, tak, tak, është më ka. Që qëfar sahati me bateria ta kom ble. A po i ke ditë? Mori, e po është një ditë burin të në 7 saba, Po, i që shdali kish ble një buk. Ha, po, Thash, a është e but? Po, Tha, paj ti shku në fort, s'kisha dal me ble bukën në heq. Është interesant. Shumë është interesant kjo punë. Puna e ti na kanë fjallë. A puna ati, po, veç kësi, He. a e ti që thëshe je plak diçka, me Po, do de, vjetë po me. që ata keshtu të kallzune. He. Puna e ti është interesant se sherri tina, unë e po thom që jam plak. Pse? Që këqyre për shembull mosha jeme, aktuale. Po, Psiqikisht 15 vjet. Me kondicion 85-90. Shpina 70 vjet. Shikimi 80 vjet. Financiarisht 10 vjet. Mirë bot. A mu po këtë mirë jam. Ko me dënu. Ko me dënu. Ah. E të ngojën e në së vërrë. Dhe deshna e qëtë e të e prit. Po, amor edhe pëz. Aha, a di që është seksi, unë, Po. dhe me, kur po henaj, unë e pikqy, tha, u kry, u kry, unë e pikqy, ta kom nalë tha internetin. A na këna ro, po flim me flejt notën, edhe po më thot, a zemër, zemër, o na, a po flen, thash ju, ktheu këtha ka hune, ktheu, tash nuk du se ki hongër kip. Ktheu po të thëm se ti ki hongër pasul. Se po marku. Pse a pja lëshon simfoninë e Beethovenit? A bu ky jemi. Fap durt rreth belit. E po të m'lepit për muri ka dale, tra! E të mi qënë edhe durt shtone, Tash, qa po, pas ka ndodhë? Po! Adë, kështu edhe po afrohet, lehtësisht ka une, edhe po më pëshpërit në vesh. A i ki 50 euro dhe me të parin? E zë më shumë? E, ne, janë, është interesant, janë çuditshëm këta burra. Janë shumë çuditshëm. Nuk i shohin danet në fiuk të parë që aty qelë e la fiuk, nuk i shohin. E shohin një grithë miniaturë të vocër, në kerr atje prej dritares të banesës në katin e katërt 100 metra largësi. Jo po, mirë e ki. Po, a din qysh, me femna, puna Po. femna, është pak problem, se nuk din me nxjerr kerrin prej parkingit. Po. Ama, me ta nxjerr shpirtin, eksperta janë. Po këqyre gratë tona për ça më lodhën sot? Jo po. Me no për shpi, me no për burrë, me no për fmi, me no për tanat. Mos din, a beso që shumë lodhën gratë tona. Bile, bile, ma shumë lodhëm Tu menu çka me bo bukë se tu e pregadit bukën. E po, unë e bukën. Po? Po unë që me hongër burri jem. Oj zemër, tha, a din tha ti tjetër sen me zi përpos makaronave? Po. Thash po more qysh jo, di. Tha çka ashtu, thash shpageta. Pak ma të holla. Në interesant. Këqyre, Gratë, gratë, na gratë jena si librat. Na gjykojnë prej kërnizave. Ka prej atynve që edhe shfleton. Jo, po. Ka edhe prej atynve që i lexon dy, tri faqe. Ama rrallë, shumë, shumë rrallë o naj një që na kupton. Qata unë e thënë, shumë kom, e po të cena me kongën e shoqes teme, Mihrije Brahës. Ma ka dal, ka dal. Ma ka dal, ka, ka dal, o të shpirti jem, e tash ma ka dal, Opa! Zemra po më dhe. Ej, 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 një mama. Urime për ty, shumë urime për ty, shumë urime për ty Viki, shumë urime për ty. Amin, inshallah, me ty ty dhe me pak që ju kam. 120 bashkë me ne. Bashkë me juve. E ka kap Teuta një akord. Se ku e gjeti? Pe... Ecim tutje. Qa ka bo vaki? A, qa ka bo vaki, qa ka bo? Vesh ulu thuj një vend që aty. Ulu në vend tonë. Edhe në gë. Na në vend tonë edhe veç në gëna që kena me kallzue. Që mas pari po thojna urime përjetorin e pavarësisë të gjithë shqiptarëve të do të jemi. E tash t'ju kallzoj bre. Ah, mole. Dele me Kullën me pi kafe. Kur ulem e po pina kafe, tu pi kafe, i kqyrshin gjinjën aty ka u shëtitshin, ka u endshin. Thash, oj Kule, u plakëm e hajt. Ah. Shile mëri gëjet, po qarë plakni, ara kur thahet, hahet. Mëri, po na jena njerëz, nuk jena fruta, femna. Of, of, hajt, a din më ma kallzu pra dallimin mes femnës edhe kumllës? Kua? Kua? Kumlla mas pari lin, masanej e shkun. Po? A femnën mas pari dush me shku në rrët, masanej me lin. Ah, zot, ah, zot. Një me disa me të kallzu diçka. He. Kë burri jam u konë Turqi me vlla të vetin. Ua, një bëllë mirë. Po nja 4-5 dit kanë janë shëtit, janë tarahiq atje dhe u kthyn. Kur po kthehet, Kish ble dhurata krejtve. A djalit vogël një asi Nintendo, atij tjetrit të madhit do sene, çikës qashtu, kunatës, kunatit tjetër të madhit, krejtve ren, unë veç pe kqyri, qështu seri e kqyrsha. Veç kur ma ka bo ti, në sub. Ue. Ah, ma thej. Ja, shkova më në sub, po hi. Kur po hena i tha, më mshile tha derën, unë, mm, trak derën. Lëshoj perdet, A, va, va. unë e krup perdet, këtë u ndalë zemra pej venit, u kalla. Po e tha qëtu, po afëro në, në si nuse, në kështu, tak, tak, është më ka Që çfarë sahati me bateria ta kom ble. A po i ke ditë? Mori, e po është një ditë burin të në shtatë saba? Po, që të? Ish kish ble një bukë. Ha, po. Thash, a është e butë? Po. Tha pa i ti shku në fort, s'kisha dal me ble bukën unë hiq. Është interesant. Shumë është interesant kjo punë. Puna e tij na kam fjalën. A puna e tij, po, veç kësi, a je ti që thojshe je plak diçka. Me po, de, po që ata keshtu të kallzune. Puna e tij është interesant se sherri i tina, unë po thom që jam plak. Pse? Që këqyre për shembull mosha jeme, aktuale. Po. Psikikisht 15 vjet. Me kondicion 85-90. Shpina 70 vjet. Shikimi 80 vjet. Financiarisht 10 vjet. Mirë bot. A mu po këtë burë jam. Ko me dënu. Ko me dënu. E të ngojën e nësë vërrë. Dhe deshna e qëtë e të e prit. Po, a more dhe pëz. Aha, a di qysh është seksi, unë Po. Dhe me, kur po henaj, unë e pe kqyri, tha, u kry, u kry. Unë e pe kqyri. Ta kom nalë tha internetin. A na këna ro, po me flejt natën, edhe po më thot, zemër, zemër, o na, a po flen, thash ju, ktheu këtha ka hune, ktheu, tash nuk du se ki hongër kip. Ktheu po të them se ti ki hongër pasul. Se po marru. Pse a pja lëshon simfoninë e Beethovenit? A bu ky jemi. Fap durt rreth belit. E po të më lepit për muri ka dale, trak! E të mi qënë edhe durt shtone, ua. Thash, qa Po, pas ka ndodhë? po. A dhe, kështu edhe po afrohet, lehtësisht ka une, edhe po më përshpëritë në vesh. A i ki 50 euro dhe me të parin? E zë më shumë. Ne, janë, është interesant, janë çuditshëm ta bërë. Janë shumë çuditshëm. Nuk i shohin danet në fijuk të parë që aty qele la fijuk, nuk i shohin. E shohin një grithë miniaturë të vocër, në kerr atje prej dritares të banesës në katin e katërt 100 metra largësi. Jo, po, mirë e ki. Po, a din qysh, me femna, puna Po. femna, është Ha. pak problem, se nuk din me nxjerr kerrin prej parkingit. Po. Ama, me ta nxjerr shpirtin, eksperta janë. Po këqyre gratë tona për shembull lodhen këto? Jo, po. Me no për shpi, me no për burr, me no për fmi, me no për tanat. Mos din, a beso që shumë lodhen gratë tona. Bile, bile, ma shumë lodhem Tu menu çka me bo bukë se tu e pregadit bukën. Po dështova unë e bukën. Po? Po unë që me hongër burri jem. Oj zemër, tha, a din tha ti tjetër sen me zi për pas makaronave? Po. Thash po more qysh jo, di. Tha çka ashtu, thash shpageta. Pak ma të holla. Në interesant. Këqyre, gratë, gratë, na gratë jena si librat. Na gjykojnë prej kërnizave. Ka prej atyne që edhe shfleton. Jo, po. Ka edhe prej atyne që lexon dy-tri faqe. Ama rrallë, shumë, shumë rrallë o naj një që na kupton. Qata unë e thënë. Ka shumë konë, e po të cina me kongën e shoqes teme, Mihrije Brahës. Ma ka dal, ka dal. Ma ka dal, ka, ka dal. O të shpirti jem, e tash ma ka dal.